Dhe për mua është kënaqësi veçantë që t'ju përshëndes të gjithë në mënyrë të veçantë familjet e dëshmorëve, të gjithë ish partizanët dhe shpartizanët dhe familjarët e tyre, dhe njëkohësisht të gjithë pasardhësit. Është kënaqësi që ne shohim sot kaq shumë qytetar, po edhe kaq shumë të rinj dhe të reja në varrezat e dëshmorëve të kombit, dhe jam i sigurt se pjesëmarrja e tyre do të rritet nga viti në vit. Në shenjë mirënjohje për sakrificën më sublime që Qemal Stafa, Margarita Tulani dhe 28.000 shokët dhe shoqet e tyre bën në emër të lirisë sa dheut, duke dhënë shembullin më të mirë të angazhimit në emër të një kauze të jashtëzakonshme. Unë besoj se 5 maj është jo vetëm një ditë shumë e rëndësishme kujtesë dhe nderimi, por edhe frymëzimi për të ardhmen, dhe jam i bindur se edhe 23 qershori që kemi përpara do të japim me pjesëmarrjen masive të gjithë qytetarëve shqiptar një kontribut të rëndësishëm për të ardhmen më të mirë të Shqipërisë, por njëkohësisht edhe për të lartësuar më tej kujtimin dhe veprën e dëshmorëve të atdheut. I paharruar qoftë kujtimi i tyre, lavdi për jetë luftës antifashiste nacional shqirimtare, dhe tanit miratojmë edhe ato tre ligjet sa më shpet, në mënyrë që vendit të hyjë sa më shpet në bashkimin e Europian, dhe besojmë që edhe kryetari Partisë Demokratike do t'i japi kontributin e tij në ditët që vijnë. Faleminderit. Faleminderit.